Liderët e Bashkimit Evropian ranë më në fund akord për embargon ndaj naftës ruse. Kompromisi i arritur përfshin heqjen graduale të naftës së nxjerrë nga deti. Ndërsa ka një shpërndarje të naftës nga naftësjellësi Druzhba, që furnizon Hungarinë, Republikën Çeke dhe Slovakinë, ai përbën vetëm 10% të importeve të BE-s. Kjo do të thotë se brenda fundit të vitit, Europa do të blejë 90% më pak naftë nga Rusia. Por çfarë do të thotë kjo për financimin e luftës ruse ndaj Ukrainës? This is going to be a big deal for Russia. It's going to be a big deal because for Russia impakti do të jetë i madh për Rusinë, pasi ajo nuk do ta ketë lehtë të zëvendësoj tregun evropian me blerës të tjerë. Ka edhe një sër problemesh të tjera si infrastruktura, që e bën të vështirë ndryshimin e rrjedhës së naftës, kapacitetet e porteve për të rritur ngarkesat, aftësitë për të gjetur cisternat e duhura për transportin, pa haruar faktin se dërgimi i këtyre cisternave në Evropë kërkon shumë më pak kohë se dërgimi i tyre në Azi. Sending these tankers to Europe takes much lower time than sending them to Asia. U desh thuaj se një muaj për të arritur marrëveshjen, pasi kryeministri hungarez bëri kundërshtimet më të zëshme, por tani nuk dihet se sa do të zgjas përjashtimi i Hungarisë. Për më tepër, Polonia dhe Gjermania mund të përfitojnë nga një fazë veçantë të nxjerrjes së naftës ruse deri në fund të vitit, pasi të dyja përdorin pjesën veriore të tubacionit të Druzhbës, gjë që ka shkaktuar kritika. Germany, especially the German government, has been doing a great job in getting rid. Gjermania ka bërë një punë të mirë për shkëputin nga varësia e naftës ruse. Dhe kjo është arsyeja pse ne shpresonim në ndërprerjen e menjëhershme të importeve. Por tani kjo do të ndodhë në fund të vitit. Now it's by the end of this year. Bashkimi Evropian i paguan Rusisë rreth 20 miliardë euro në muaj për naftën, dhe e pritet që marrëveshja të ketë një impakt të fortë.